Alternativa distancohet nga organizimi i ashtuquajtur parada e krenaris dhe u bëjnë thirje qytetarëve me bindje konservatore veç mas qytetarëve shqiptar që të shprehin distancim nga ky organizimi tjil, duke e shprehur në bështetjen e tyre për familjen tradicionale shqiptare. Nga kjo parti thonë se parada e krenaris në shkup nuk përfajson krenarin tonë. Ndo nëse si që kanë thënë ja njohin se cilit të drejten të bëjt qfar të me vetën e ti, dhe të besoje të veproj si a ka ënda, Nga alternativa theksojnë se paradat e këtila janë afirmim i një dukurje që për rethana tona sociale janë të panatyrshme dhe ato e sënojnë ngrehinën shekulore si që është familia dhe godasin rënd moralin ton konzervator. Ne besojmë se celula shëqërisë është familja dhe ajo si nocion në nënkupton vetën bashkësin tradicionale heteroseksuale që merë një bekim religios dhe publik shëqëror, ndërsa gjdo loj bashkjetese tjetër. Posë kësaj, për ne është fiturimi familje son me tradit mira veçare. Dukun isur nga kjo, ne shprejhime dhe keqardhjen ton që një organizim të këtil që bie ndesh me traditën tonë, e mbështet edhe qeveria Republikës së Macedonisë së Veriut, pra LSDM, BDI me filialet e tjera shqiptare aty, po çka shka e lëm të gjykoj votu e si shqiptar. Edhe njëherë bëjnë thirje që të mbrohet familja sepse nëse diçka në historinë tonë e ka fituar gjitho betej nda i gjitho tiranie e shtypjeje, kjo ka qenë familja tradicionale shqiptare.